Në kushtet kur Komisioni Reformës Zgjedhore sa për ka nisur punën, edhe pse në një klim të tensionuar politike, Krye Komisioneri Ilirian Celibashi bën thirrje për ecjen përpara me ndryshimet në ligjin zgjedhor. Megjithatë ai pohon se duket se më të interesuarit dhe që shtyn partitë të vijojnë me reformën është faktori ndërkombëtar. Duke parë çfarë ju prezantoni në mediat që ju përfaqësoni, duket që situata nuk është inkurajuese. Duket që ka faktor jashtë faktorit politik, të cilët po nxisin politikën shqiptare që të përfshihet sa më shpejt në këtë proces. Garantimi i votës së diasporës për zgjedhjet parlamentare të pranverës së vitit 2025 është në rrezik serioz, nëse kuvendit nuk do të bëjë ndryshimet ligjore të diktuara nga vendimi i gjykatës kushtetuese. Nëse kuvendi i Shqipërisë nuk plotson burshllokun ligjor sipas urdhrimit të gjykatës kushtetuese, nuk mund të zhvillohet votimi nga jashtë. Nuk është përgjegjësie e KQZ-s me këtë kuadër regulator, kushtetues dhe ligjor për të nxjerr akte në ligjore të cilat do të mundsojnë votimin nga jashtë. Sa kohë që mungon ligji, çfarë akte në ligjor do nxjerrësh ti si institucion? Një çështje që duhet të adresohet nga kuvendi sipas kryekomisionerit është edhe përcaktimi në ligj i ERSI-t që bën ndarjen e mandateve të deputetëve. Është mirë që kuvendi i Shqipërisë, partitë politike më së pari, të adresojnë këtë çështje sepse në mënyrë ose një tjetër do të jetë një çështje që mund të prodhojë problematika, prodhon pasiguri për administrimin e procesit zgjedhor. Edhe pse kushtetuta e ka një përcaktim në lidhje me këtë. Në bashkëbisedimin me gazetarët, Celibashi mendon se KQZ do duhet të shndërrohet në një institucion monokratik. Ka më shumë dobi nga shumë pikpamje që të jetë një institucion i cili përfaqësohet nga një individ me kushtin që të zgjidhet me konsensusin e të gjitha palëve të interesuara. Komisioneri shtetëror i zgjedhjeve nënvizon rëndësinë e depolitizimit të administratës zgjedhore në komisionet e niveleve të dyta e të treta, ndryshim ligjor për të cilin partitë politike kanë rënë dakord në marrëveshjen e 5 qershorit 2020.